Okej, unë do t'i ftoja edhe një herë nën duartrokitet e juaja Tukulukat me një pikë humori. Faleminderit shumë. Hajde, kërëbe. Hemoglobina. Kolegu më hongër shumë e pa lidhje diqysh. Valla koleg, kum thonë se tash mas Ramazanit po ha tepër. Qysh? Mas Ramazanit shumë po han. Po ha se 18 orë s'kum hongër deri n'iftar. Tash po mundohna me ha. Që ti nuk pas ka dalë keq këtu. Kuna? Me më të redej pas ka dalë mos baj gore, që po fort. Qysh ka dalë urina? Çfarë ngjyre po mendoj? Qysh çfarë ngjyre më? E kaltër çfarë ngjyre? Qysh i ka dalë vëlla? Qysh çfarë ngjyre? Ço pak më nal besoj nuk po shoh. Turbullune. Jo, jo, nuk ka keq. Jo, më nuk ka keq me pak investime këto ta bëj tip të mos vaj gore. Çfarë është? Ngam, kur një s'kisha besu, am besoj. U, pasha shpirtin e nonës, kur si m'bo operacion veç fort ma kish thy herë mu bo, ha? Po thua? Po, bre, ka Ha? Ja, pa i gore, po bëj mos po. Pasha shpirtin e nonës. Pse shkon kaq shumë laminati edhe botoksi në vitin 2018 kur s'kisha besu? Po i shoqëro koleg që shtandi, po na i leq ta botoksa, e sa i kanë do si... Haj zonë, haj se vesoja dham njonës dhe soke, hajde për jashta, se s'kem tima, hikani nej. Po Ti këtë qenë ta ti bëj. Zonë më zbaj gore dil për jashta, ti thej, ti thej, a thej unë veti, hikani nej, hajt. Po ne jashtë kesh, po më kthyn. U të kthejnë vallahi, normal që të kthejnë, se të në zezën të kthejnë sora. Po. Vallai të kthejnë. Kani. Po e motor? Unë nuk u prezentova, unë jam Teuta. Teuta, Teuta! Koleg! A pa të kthejnë në nona që U, Teut! E çka e kemi ndër kërtishin Teut? Çika të mizës. Kaj si kunata dokni kështu. A, Po, çika të mizës. Hajt motër, hajt se kena shtash një pasjeta Ka dole, ka dole, ka dole. Obi që ky veni që të që po vinë mu fry. Pse kush ka? Po, është që ky vend po. E ti, e ti çka po do me bo? Une kom ardhë këshut. Une po du mu bo si kur që ta vipat tonë. Mu fry dhe une pak. Valla ti motër pas ke nevojë mu shpu pat pak një herë. Po të kallzoj. Motër, ti pas ke nevojë mu shpu pat pak se me që trup me bo me shpërthy naj kon, naj darsëm. Unë 1000 metra katrori sa ka të ton ran, po të kallzoj drejt. Po ta kërsit një herë, si dinamit valla. Po s'kishin ata dinamit e kërsita une. E kolla. Po, kur të që u krejt me holla, tap tap teshat me dalë në mal. Që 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 vje që të kanë i humoriste në në knaq. Ti po jo, motër se ka pacienta, hajt për jo. Ka dole bre, ka dole. Hej, mos e ka, mos e ki fjalën më falë për botox? Po, dhe për qasë ishe. Oh! E ndëruar sini, a një mirë, familjen, ti vetë si je. Po kjo ka klos famën. Përshëndetje, zonja Teuta, si jeni? E ju jeni fenomenal, i keni ardhë në një ordinancë fenomenale vetëm urdhërani. Kjo ka ka famën klos, koleg. Jo klos, kjo ka ka sallë, koleg, sallë arsimtarëve. E, po më ne ka ka rong kështu. Po, 99, jetë e Fikria jo mat. Po? Fikria ka vogën mirë. Po, mirë, ka mirë. Veç 99, Mirë. Po, 99. Ani, shka po do kështu me... Qështu, që unë e qka Naj... Po, që qështu t'ju kallzoj. Unë një herë po du për juve, me më qfry një herë krejt. Mos fry. Po. Po. E mandi pak me mi fry. Pak buz. Kush ti ka shpën pot buz? Po më kush ti ka... Pra me putha djalën e vllaut e ka pas ditë lindjen e kish pas një rrëmoj së ngoj. Ti shpërtheja? Shumë që qëro ke qenë ke. Edhe, hajde, hajde, se knaqa më shfa muhabeti po bëshë me zbaj gore. A bën më ju tregu, doktor. Po, Unë po du një herë ju mu me më qfry. Po, tani krejt me më qfry, krejt, krejt. Si që themi ne me të gdhendë. Se me fry din ky. Ky për me fry është perfekt ky. E, mandi po du me mi fry. Po, po vallahi. Që dy tri herë fryn atë. Fryme. Po vallahi. Po vallahi, tani. E. E? Masi që të më qfryni mirë. Po, ky të qfryn. Po, mandi po du me mi fry. Pak buz. Pak. Jo, pak po shumë. Po, pak mollzat. Huna, huna ta fryje, huna pak më orë si kështu. Jo, jo. Si të drejtat e baderit, pa, pa, pa. Jo, jo, po dua ashtu të mirë, të bukur kështu. Hunën, okay. Thot, ju sa pak mollzat me të fry. Po, pak edhe pak dardhzat. Po, edhe dardhat. E këto blerore sa me të fshi këto? Po, ka krejt ku ka nevojë. Mos tanin. Gëm, këto s'pi ti fryna se kur tulesh ka mundësi më të shpërthy. Po, tash, jo dini ma mirë, se jeni doktor. Mirë, jo në ordinancën më të mirë, po të kallzoj drejt, edhe ma lirë s'ka kush ka 5000 euro. Po, ani, s'ka lidhje. Më fal, si kush po ki qef me të bë kështu më duk? A me të kallzu drejtën? Po drejt. Si Kadri Veseli, po du doktor. Kadri Veseli. A të bojmë si Fisnik Ismaili pak ma afër jetin? Ja, se shkon shumë silikon. Ja me të të maru silikon me këlic, mos baj gore, e me shati me të nreqe. E nderuar vetëm urdhëroni. Jo, vetëm urdhëroni, duhet një farë me mush, a i alergji, a ki një alergji kështu? Valla, në kam ballat, na plot shpinë e kena me sene, prej os dhe një gjë kejt, kur gjës na mungon. Kryt botox se pas kam rëna krejt kjo. Po, truni kështu bebe ka klon. Zonjush, më fal, po thojmë, Alergji n'barna, për shembull me ta dhënë mjekësi, a del ndaj puçër, Ja, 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 ja. Ja, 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 ja. A jo, do Ku gjë qa? Ja, krejt Po në vacin ka s'ki alergji? Ja, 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 ja. Kep han? Tonat, tonat. Pudër? Po, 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 po. Po. A ki kështu kur nalet rryma, a ki alergji kur të vjen rryma ua në sy kështu? Ja, ja. Jo, mirë, mos e vet, mos e vet a han ai sen se kjo po. Na mundëm me bani termin, ti mundesh me ardh mas një jave, për shembull edhe me Po. hymë. Ka dal, ka dal, ka dal. Fal, pse a nuk po bëj ka soda? Po sot jem përgatit? Oj motër, kjo është operacion ma i rëndë, nuk kam syneti. S'ka lidhje, nuk ka lidhje. Unë e përgatit jam. A i ki trener katë me veti? A? Mirë, motër urdhno. A je gati? Po, po, vetë na një dritat. Veç pak, veç pak, veç pak, veç pak të të Pare ta i ki me veti. Që si njeri s'na Po, ka ardhë, qysh hala. E mirë. Jo, mirë është, ma. Po, sa mirë, dush. po. Po se që si njeri s'na ka ardhë. E, po, po, Hajde. e, okej. Gam, kur të hysh bë hopa. Opa! E, bravo. A bon? Shumë, Mirë është, shumë mirë, ha? Pa shash jetën e nonës, mirë është. E, na një dritat, tani. Mos. Mashallah, jolla pas ke qa pren koleg që tash po të kallëzoj drejt me maru edhe suxhuk. Ë, pja jep? A, po, me pi, po, koleg, me pi. Po, koleg, je Peter, po çka me pi këto? koleg, pasha zoti, po. Ku është çelësi 13? 8 vet. Që të Që e pe, kape, që ato? Po ti, Koleg, 5 pisto? Mish, Qor 5 që 7, 7 po se ti madhe. këqyre çfarë trup? Ë. Mirë është. A e zuni? Po më do që po. Ej! Mirë A? është. Mirë është. Qysh ha? Apo Nina? Po, Që që A po? e pi? Jo, jo, koleg, kjo, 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 po do shkam jam, jam me musht pi. 10. Ha? A e shkëtë 15? e, nanu, nanu. Ha. Kur të më zënë gjumi më lëmë se mos po narë. Ec me pije mos më shëllë poshtë familjen. Koleg, po më do këtë që u pije. U pi. Po më do këtë që u pije. Ku me të bre që je motra medicinale? Qu bre motër moje shto ashtu? Qu motër moje shto ashtu? Ti motër medicinale. Qu, qu një mana pak, qu një mana pak. Që ashtu, qu edhe ti motër që të moje shtu, ha, mirë është. Koleg, Urdhë. po shkojna me një premie jo shumë të thellë. Jo shumë të thellë, një premie mitake pilake rrupuke. Ma jep skalpurin. Për sa vjeç e do skalpirin? Ma jep skalperin? Ka dalë me koleg më së gut, ka dalë se pasha shpirtin e nonës, të thdi të këna me mojë që të se po të knash ka ku, ku nënë. Pjesa, Koleg, pjesa barkore koka shumë vjamore. që pjesa, që pjesa barkore, pjesa barkore kaka. Opa, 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 qile, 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 qile. Ah, Qërja maqinën e teshave, mrena. Koleg, gjaka? Gjak. Pret, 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 si janë oli gjakun me digitron. Hë? A ju nal? Po me të kuqen alja. Jo, jo, mute më janë ola? Rujt janë oli mute. Mire, mire, nale qile që të ha. Ama ti të pjesë. Po ti me Valla bre paska hongë be ta hongë të dreshi kryet ha. Ha, me ma këto. Ti që që pjesë gjuja ta nërë. Për të nalë Ti veç që pak këto, koleg. shtiri 13, këto, koleg, ama, 13, koleg. le Që ja 13, dore nalë që të nërë Po. heqa gjysën e nërë çashtu? Opa, shklo. Mirë. Moje ha, çështë? A e mshelum? Jo, jo, s'kam mshel ti koleg. Ruj veç pak, ti hekullën të sane ças ko nevojë. Që i kuj pas ka të xhelozi që të. Valla bre, pas ke kete, va, po të kallzoj me të kape me të lu basketball. Mashallah, pasha zotin, gjithë çka pas ka qëra, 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 qëra. Po, shfami kuj pas ka dhe ty teze. Të nejt, dil, hej, hej, të shtrik. Dil më për ati, për barke, për zmën hajgare. Koleg Losë u ka nërë, se fort po të Koleg, mirë, ama, ama gjithponën, ama gjithponën. Mere? E, shtash ka me kep si marigona. Jo, gruaja jote, po kjo. Kashtë, ha, kashtë. Kashtë mirë, okay. O, koleg, ja ke pezorën e trash, ka me bo kjo. Pa budolli, ja ma skalperin edhe here. Alla ka tash, kjo ka punu mua të na falë, kjo s'po nin gjynahet, ka punu me kjerë kjo me nën që. Qashtu, nale motër, qashtu, ha? Mirë është, mashallah, qysh pas ke mujt me Mirë jetu. është, mirë është, Pasha zoti, mirë është. mirë është. Bravo, koleg. Alla kina bo, seksi, meksi, teksi. Koleg, u kry. U kry. Qu? Jo, jo, ka dalë. Qu, qu? A përshi që e kena prej teshat? Po? E që, më janë gjithë teshat e reja. Që më ka ble veshja, veshja i portira? Ose desh krejt, o budall. Qashtu, hajde veshja. Mirë, Hajde, vesh pak. bismillah. Ej, qu, Qu. qu, qu. Oj, tuti, tutu. Oj, mam, po e mirë jam bo. Doktor, a jeni normal? Sa e mirë jam bo. Oh, no. Doktor, s'po i një bus, Preke një herë me dorë. s'po i një. Hajt, provo shtu. Aj, non. Ku shkoj? Ku shkoj? Ku mbet? Te ut, te ut. Doktor, Oh. është një prob... S'po i një Veç bus. pak, luta, luta. O, veç pak, veç pak. O, z- o, zot a jeti. Jo, zot. Po, o, me qëtu dur të kumbo. U. Qysh po nihesh? Shumë mirë, Po, veç se qysh po s'po i nihesh një mirë, po unë bus. po nina fenomenal he ti. S'po i një bus. S'pinin buz? Po. As une. Po më nej. He. Po, po. E kësu unë shutoj penale, nuk kam e shutu kërkosh. Ta nga vani naj portjeri veç qëre. I ka një qare ferti aty, qare ferti aty. O, doktor, qa është problemi me bus? S'po i një bus. O vëllojnë e fortinita kërë më dushe. Apo? Pasha zoti pa koleg. O koleg. Koleg. Qu bre? A shkun të Qu për se lëshea pak zosh ty në buzë se s'po nin. Gam, motër. Shko të shtëpia, provojna një javë ditë buzë. Nëse nuk i nin, hajde mas një javës ja lëshojna pak zë dhe besoj që kanë me të bo, mos ta nin. Hajde Larinaj, hajde shko tash. Hajde. Okej. Koleg, a mi bën bre dhe muj por? A? Koleg, a mi bën bre dhe muj por? Qa sish ne? A Ti marrë koleg? që ato pjesë te, te utës për t'i ngjes ty. Hajde koleg. Pjesë te utës për t'i ngjes ty, që të ta bën.